Më në fund, drejt jeshile për rekonstruksionin e pallatit 1300 në lagjen 24 maj të qytetit të Vlorës. Prej ditës së dieshme ka rinisur punimet në këtë objekt. Punimet të cilat rinisën me njëherë pas shembjes së një tjetër godine të ndërtuar në krah të pallatit numër 1300. Sipas banorëve, bëhet fjalë për një ndërhyrje e cila duhet të ishte kryer edhe vite më parë, kjo edhe për shkak të problematikës që kishte paraqitur pallati 1300. Gjithsesi, ajo çfarë vlen tashmë lidhet me faktin se punimet kanë rinisur sërish, ndërsa pritet të shihet se kur do të përfundojnë ato dhe kur pallati do të jetë totalisht gati. Dritë jeshile për pallatin 1300 në lagjen 24 maj në Vlorë, teksa nisin punimet për rikonstruksionin. Prej ditës së dieshme në objekt kanë nisur punimet të ndërprera deri në shembjen e objektit, i cili ishte ndërtuar në krah të pallatit. Faktikisht punimet startuan disa muaj më parë, por ato u ndërpren për shkak të problematikave të krijuara nga vetë firma zbatuese, por duket se më në fund gjithçka ka rinisur. Problematika e pallatit ka nisur vite më parë, ndërsa shqetësimi është përcjellë dhe nga vetë banorët, të cilët edhe një ditë më parë kanë zhvilluar një takim me kryetarin e Bashkisë Vlorë, duke kërkuar që punimet të zhvillohen me cilësi dhe të përfundojnë sa më shpejt. Sipas informacioneve, gjithçka ka startuar me hapjen e kanaleve për drenazhimin e pallatit, ndërsa, siç mësohet, është parashikuar dhe vendosja e sistemit të termoizolimit në pallat. Problematikat në këtë objekt nisën disa vite më parë, ndërsa punimet nisën dhe u pezulluan disa herë, duke mos i dhënë zgjidhje situatës së krijuar. Por tashmë duket se më në fund është çelur dhe drita jeshile dhe punimet kanë rinisur sërish me shpresën për të përfunduar plotësisht sipas dhe projektit të parashikuar.